Sa të bëjmë, kjo është jeta. Më trego pa për këtë video. Unë quhem Besmir Balla. Jam i martuar, kam dy fëmijë, si ëngjëll i kam. Vërtet, në Itali kam shkuar për punuar, për të mbajtur familjen. Nuk kam shkuar me bo video, apo si e kam marrë gjithë Shqipëria. Edhe kjo paka shumë ka ndiku ke familja ime. Kjo video ka qenë në vitin që ka lam pas, në prill. Edhe kolegu im, ne punoshim ndërtim, heko kësys. Edhe kolegu im bënte një video për t'ja qu familjes vetë. Dhe kishte dalur, s'kishte dalë shumë, më thonë, po bënte i video dhe ne kishim hesur shumë. Pra ju për një video me shtëpitë bukra dhe ja uqonit familjeve... Jo shtëpitë bukra, ne kishim hesur gjatë gjithë rrugës, për të parë ambientin, rrugët, që e pastërtia, ke përsi regulli që... Qërë, do me thënë, gjdo gjë që ndodhte në Itali, ju e qonit, të me dhënë, e gjironi dhe thonit sa bukur është këtu, shikoni sa pastër, jasat bukra janë shpiti, ja pyli, ja rruga, ja shatërvani. Po, edhe do ndëm ja qua i vetë familjet vetë. Edhe e morë me sportivitet, hajde, boje, boje. Kur vinë në darke në shpi, në thotë pronari që... Ju kemi parë në televizor të një DJ italian. E këshin hedhur këp tipi. Këp personi që nga bëni videon ishte vetëm, tek pull. Ishte me makinë. Edhe ne e pam, e pash, i thasht ti djallit, këtë kolegu tim, mos e mbyll videon, po mbaje se mos nga marim për hajduta, vërte. Tëpse tre muj kishim qa kishim hyrë në Itali. Edhe vërte nuk e dira italishe. Në shpime me shqiptar, në pun shqiptar, gjiro me shqiptar, por kur erdi po vinde, mos me ha probleme, edhe i sa shmbaje telefonin. Oke, po e mbande, po vinde me makine i zotërija, kalu ma fër shpisa ti me telefon, edhe thot përke filmatu la kaza, edhe kishe telefonin dorë vetaj. Tani, ky shoku im, belo bugur, tani unë mos me lan vetën, më kujtu tuti, edhe përpudha Shetito. Kjo bë një batut Shetito humori, por aman ishte pjesa që përbëjnë gjiro, nuk ka lidhje me hajdut likun. Qërën? Unë jam i familjar regullt. Punoj, do më thonë, kër ka u bë video, bë më prill, shoku im erdi në Shqipëri, kërse unë erda në fund korrikut, sepse për më thote, hajdi në Shqipëri, të kërkojnë gazetat, të kërkojnë studiot, unë nuk jam tip që dalë shumë në për këto emisione apo në për këto video që kanë dalë. Nuk erda se më vriste pak ndërgjegja. Për të më për mbledhur, shkoj që a shkoj kjo mua bet, u bo e madhe, Shetito, e mora me sportivitet, sepse nuk do mere me zhlullë njerëzit tanit, pëse mësu ti mu këshu, pëse mësu ti ashtu. Pse cili ishte reagimi njerëzit? Reagimi njerëzit e gjithmon ka qenë për punë hajdut ligu. Në më thonë, i o Shetito dhe filmojmë shpia ditën, e vjellim natën, por jo, nuk është e vërtet. A ideali është, ka dy fëmijë edhe a ideali, është familjar i regull, ti kur jam edhe unë, shikojmë punën tonë, punojmë e djesë në balit, si bim qaf as kujt, nga që s'kemi kra, nuk i kom hyrë kësaj pune për të marrë një avokat, për dëm moral, personalitetit, dëm familjë.